Lezhë ata lind 2022 ishte eventi që ndezi sallën e qendrës kulturore të fëmijëve në Lezhë me pjesëmarrjen e fëmijëve artistë të shkollave të bashkisë së Lezhës. Në skenë u vënë pjesë teatrale, kërcime dhe këngë, ku fëmijët patën mundësinë të shpalosin punën e bërë përgjatë disa muajve. Të pranishëm ishin përfaqësues të pushtetit vendor të artit dhe kulturës, si dhe përfaqësues të shkollave dhe prindër të ardhur në mbështetje të fëmijëve. Ti përbar e për druz vete. E qarë se nuk fjetën, tërë ditën nga shqet, e drejke darkë i bëjnë vetë, gjitha punët përmbi mua. Përse të mora grua? Gratë për punë po janë, edhe pura të hatë e të rinë natë e ditë. O s'ma bajtë të godit, se zakon sa roba, sonte shumë të duroba. Drejtoresha e qendrës kulturore, Mimoza Shtjefni, tregoj më tepër mbi idenë dhe realizime në këti eventi, duke u ndalur edhe tek fituesit të kësaj mbrëmje. Lezhë Talent Show është një aktivitet që është organizuar në vitin 2019, ideuar nga Olsi Tetaj, regjisor, dhe është ripërsëritur si vjet, për një ndërprerje siç e dimë edhe nga pandemia. Si vjet ishte një gati 3 muaj punë e këtij aktiviteti, ku morën pjesë të gjitha shkollat rrethit të Lezhës. Dhe është, janë bërë dy netë, janë bërë gjysmë finale. Konkurimi ka qenë shumë i fort, dhe më thënë nga gjitha shkollat. Janë konkuruar në tre zhanre, si që janë në aktrim, në këngë edhe në kërcim. Kanë konkuruar në kërcim, kanë konkuruar në grup ose tek. Dhe këtu ka qenë edhe përfaqësimi i të gjitha shkollave të qytetit. Sa i takon çmimeve, si u vlerësuan këta të rinë? Të gjithë fëmijët në natën finale kanë marrë certifikata pjesëmarrje. Kjo është thjesht një stimul që i bëhet atyre, që ata të vazhdojnë, si kanë fituar, si nuk kanë fituar çmimin e parë, ata duhet të vazhdojnë dhe të ecin më përpara. Dhe ky është synimi jonë që të suportojmë fëmijët për të ecur më përpara. Çmimet fituese kanë qenë në kërcim, ka qenë shkollat Shtefën Gjeçovi, një grup vajzash të klasave të gjashta, që ishin shkëlqyen sonte. Në këngë ka fituar çmimin e parë Nkela Kipti, nxënëse e shkollës së Gjergj Fishta, dhe në aktrim ka qenë shkolla Gjovalin Gjadri, një dyshe shumë e mirëpritur me 14 vjeç ëllëndër kanë ardhur. Nxënësit e shkollave nëntëvjeçare dhe promovimi i talentit të tyre ishte fokus i këtij eventi që synon të kthehet në një traditë në Lezhë.